është pushime on top. Sot kam një super sugjerim për ju se ku t'i kaloni ditët tuaja të pushimit. Djama Resort and Spa, një resort me 5 yje, tashmë një emër i njohur dhe prej vitesh është pjesë e tregut, duke u futur në këtë mënyrë në një nga resortet më të mira në Shqipëri. Djama Resort and Spa, e vendosur në zemër të Golemit, është vendi ku ka një ndërthurje perfekte mes luksit dhe qetësisë, pikërisht këto dy elemente që bashkohen në një harmoni perfekte. Dhe sot në pushime on top do t'ju rregojmë hapasapi të gjitha ambientet të Djama Resort and Spa, duke u vërtetuar se në të vërtet është vendi perfekt për të kaluar ditët tuaja të pushimit gjatë verës. Shkojmë! Dhe ndodhen tani me David Hyka, menaxheri përgjithshëm i Djama Resort, i cili do të na tregojë dhe do na eksplorojë pikërisht ambientet e Djama Resort. Një resort kaq i bukur kur gjaja e parë që të bie më njëherë në sy David është ky gjelbërimi që të jep këtë ndjesinë si një oazë qetësie dhe paqe. Përshëndetje, si fillim mirë se erdhe. Kemi ruajtur natyrën, pemët, pisha, gjelbrimin, barin, lulet, gjitha gjërat me radhë që t'i japim tamam syun siç duhet ose siç takon që të jetë një resort i vërtet i mirëfillt me 5 yje. Ama dhe arkitektura brenda është e bukur. Kemi ndenjur pak a shumë tek pjesa klasike, të po të flasim për hotelin e ri që kemi ndërtuar. Pjesa tjetër është arkitektura e vilave që kanë qenë ekzistuese që disa vite më përpara. Pasi ndërtuam hotelin, qëndruam po aty tek e njëjta gjë, si thua, thjesht mos stil më modern dhe klasik. Besoj gjëja e parë që do bëjmë tani të shohim dhomat e Djama Resort. Që po është mëjtësi për mua. Kjo është dhomë familjare që ne normalisht të sugjerojmë klientëve që janë me fëmijë. Është me dy dhoma në qitur me njëra tjetërën, njëra dhomë normalisht që preferohet nga fëmijët, pjesa tjetër është për çiftin, për prindrit. Tualet i madh po ashtu me vask. Jo vetëm kjo, por gjitha dhomat e hotelit janë me vask. Me dy balkone, karrige, tavolina, pamja është shumë e mirë nga pishina dhe nga plazhi. Mund ta shikoj. Fantastike. Për ballë pishinës, normalisht edhe deti, normalisht edhe gjelbërimi, pishë. Gjelbërimi që ne na karakterizon. Tamam ambient familjar, tek ajo e cila që ne fokusohemi më shumë se çdo gjë. Dhomat tuaja nuk është se janë vetëm familjare apo jo? Çdo kush që është interesuar për të pasur një akomodim çift ose me shoqërinë ju i ofroni? Normalisht që po, kemi dhoma double, dhoma treshe, dhoma katërshe, kemi dhoma dhe 4+1 që janë më të mëdha, po është për sezoni dhe vetëm dhom që kemi të lirë më të madhe është kjo që mund të tregoj. Kemi edhe suita normalisht, po janë të zëna. Por që si shihet, struktura edhe cilësia e dhomave është e njëjtë, nuk është se kanë ndryshim nga njëra tjetra tek pjesa e cilësis. Këtu ku ndodhemi tani, jemi në mes të strukturave të vilave që kemi ne, tek të dy anët, është kjo këtu dhe pjesa tjetër këtu mbrapa. Vilat kanë një kapacitet rreth 110 dhoma. Është akomodimi standard me gjitha kushtet e kërkuara, me gjitha mundësitë më të mira që mund t'i ofrojmë ne një klienti që rezervon ose akomodohet tek ne. Vilat preferohen shumë nga familjarët, zakonisht nga që janë nuk kanë atë lodhjen jo ashensorët, jo ndërtesa të larta, preferojnë shumë nga që kanë dhe fëmijë, duan t'i lënë lëvizin këtu rreth vilave. Normalisht mes pemëve, mes pishave, gjelbrimi nuk mungon në asnjë nga pjesët e resortit tonë. Pishina jonë kjo që po shikojmë tani, pishina jashtme, është një nga ambientet më të mira që ne kemi. Normalisht që po, është me kapacitet shumë të madh mbas të personave që ne kemi në resort, ndahet në pishim për të rritur dhe pishim për fëmijë. Të her pas here mundohemi të angazhojmë edhe këtu disa lëra për fëmijët që ti vendosim edhe çing lëvizje, mos rrim vetëm të kjo pjesë se po lajmi pishin edhe kaq, po angazhojmë edhe me pjesë tjera. Është sipërfaqe shumë e madhe, se thua ujë si shihet është kristal. Mundohemi shumë që klienti të jetë i kënaqur te kjo pjesë. Shumica e njerëzve preferojnë pishinën, është çik më e freskët se sa zona e plazhit normalisht që po, por përveç kësaj kemi edhe pishinë dimërore, pishinë brëshme, që përbëhet po ashtu edhe me sauna dhe spa, kemi palestrat që klientët mund të shfrytëzojnë një pjesë po së tyre për kohën e lirë normalisht që po. Ama, njerëzit pushuesit vdesin të dinë çfarë gatimesh ka te Djama Resort.
gatime, kemi shumë ndëshmëri gatimesh, normalisht ne përfaqësohemi nga 4 restorante, duke filluar është këtu që është hoteli, është kuzhinë franceze, kemi restorantin tjetër që është servis, është restoranti që shërben pak a shumë gjithë vaktet e paketave të klientëve nga mëngjesi drejt Kasneku dhe Darka. Pastaj kemi dy restorante tjera që janë afër detit, pjesa aty është njëri që është me kuzhinë mesdhetare italiane dhe pjesa tjetër është me kuzhinë pak a shumë jo tradicionale 100% shqiptare, po një miksim kuzhinash të ndryshme të Evropës, si thua. Tani ndodhemi në një nga restorantet e Djama Resort dhe në krahun tim të majtë është Jurgeni, menaxheri i përgjithshëm i restoranteve. Jurgen, përshëndetje, si je? Përshëndetje, mirë se erdhi. Zbulo pak a shumë se çfarë menuje ka pikërisht këtu në Djama Resort, çfarë kuzhinë mbi zotëron? Atëherë në ambientin që jemi ne tani për momentin, shërbimi që ofrojmë këtu, menuja është mediterane dhe ka kryesisht domethënë ushqimet e detit, edhe pica, normalisht edhe pasta, që nuk mungojnë. Po shoqën mbrapa nesh se ç'po gatuhet diçka. Po mbrapa nesh është shefi i kuzhinës që do na gatuajë një pjatë shumë të mirë, një peshk që do e bëj në mënyrën e tij të gatimit një aquapaca, që është normalisht me, një menu shumë e mirë. Është edhe specialiteti juaj, pjata juaj speciale këtu apo? Patjetër që po shefi mundohet përshtatet me çdo klienti që ti ofroj çfarë ai dëshiron dhe të mbetet i kënaqur. Patjetër që po, patjetër që po. Tani jemi këtu në taverna Djama, që është, domethënë menuja përfshihet është vetëm mish, nuk ka as peshk edhe as pica. Ato që janë dashamirësit e mishit edhe që duan në mish pavarësisht se janë në det, mund vinë të konsumojnë tukaj taverna jonë. Menuja është shumë e pasur me gjërat që ka, kryesisht që fillohet domethënë me sallatat, antipastat që janë specifike për të mishit dhe pastaj duke filluar nga fiorentina, tomahawku, kontrafileto, mishi Black Angus, gjithashtu që e kemi. Pra në Djama Resort mund të gjesh çdo lloj gatimi të mundshëm, kështu që nuk mund të ankohesh, nuk mund të qahesh, për çdo që mund të jetë pak tek anjoz në ushqim, këtu i gjen të gjitha. Patjetër që po që mund të gjen gjithçka dhe nuk themi dot jo. Mish, mish, peshk, peshk, pica, pica. Doni më, vetëm hapni gojën. E vërtet. Djama Resort ofron edhe një ambient për sa i përket beach barit ku pushuesit mund të argëtohen, mund të pushojnë, të shijojnë koktelin e tyre të preferuar, të ndjejnë edhe këtë muzikën e bukur, edhe futen direkt në një botë relaksi, në një botë çlodhje dhe në një botë lumturie, apo jo? Normalisht që po, jo më kotë është lëtuar edhe këtu në pjesën që disa më afër klientëve të pjesa e plazhit. Ju ofroj gjitha shërbimet të pjesa e kokteleve, pijeve të ngrohta të ftohta, sipas dëshirës klientëve, organizojmë rreth fundjavave gjithmonë ndonjë muzikë live që t'ia kujtojmë sa më shumë njerëzit që të dalin një çik nga ajo ditorja që shpërqendrohen. Unë jam viti 3 që bëj në Djama Resort, edhe jam gati 3 muaj që rri këtu. Jeton jashtë? Po, në Itali. Okej, okay, do me thënë dhe 3 muajt e verës si kalon këtu? Kush e provon që të vinë në Djama Resort edhe të bëj pushime, nuk do t'i shmangët kur Djama Resort. Për vetë faktin se ka një staf të mrekullueshëm, ka një shërbim të paimagjinueshëm, ka një cilësi, një cilësi, do me thënë, e klasit parë. Këtu edhe nga shmimet, edhe nga servisi është mjaft perfekt dhe i këshilloj të gjithë që ta vinë njerë ta vizitojnë personalisht.